Jemi rikthyer në Restore, jemi live me ministrin e financave zotin Ervin Mete, tani kemi ardhur tek tabela. Pra, un profesori po marr nxënësin për shaka në provim. Në fakt është publiku që merr provim qeverinë. Zoti ministër, e filloj me shpejt me grafikun e parë që ju na keni ofruar, bëhet fjalë për prodhimin e brendshëm bruto. Tu është në miliarder, pasaj kjo është, mund bëse që kjo është më rëndësishmja për banor. Kjo tregon që gjatë viteve kjo ka ardhur duke u rritur, pra ne shpjegoni pak të grafik. Rritja e prodhimit të brendshëm bruto. Në praktikisht, nëse do të merrim një mesazh, është që në 10 vite GDP-ja e Shqipërisë është dyfishuar. Pra GDP-ja, kjo pra është. Pra GDP-ja e Shqipërisë është dyfishuar. Kjo tregon se sa çamushkrie ka ekonomia, po, exact. Për prodhuar, se prodhimi. Pra sa zgjerohet ekonomia, sa rritet ekonomia. Okay. Dhe këtu është prodhimi i brendshëm bruto, pra GDP-ja për banor, dhe GDP-ja edhe në bazë të purchasing power parity, pra të fuqisë blerëse për banor. Dhe siç e shikoni, ka një rritje të ndjeshme që praktikisht në termat të GDP-s për banor më shumë se sa dyfishohet dhe në termat fuqia blerëse. Në termat të fuqisë blerëse për banor, ja dhe shikojmë pak, jo sa për për të atështuar shikuzve. Pra kjo tregon sa fuqi kemi ne, sa mirë kemi ekonominë tonë për të blerë, për të konsumuar, sepse në momentin që ne blejmë dhe konsumojmë, ekonomia zhvillohet. Sa për t'ju atreguar një shembull i vogël konkret, po nëse kamera na ndihmon, po të shikojmë vitin 2020, shikojmë që ka një ulje dhe kuptohet se vjen ulja për shkak të bllokimit total të ekonomisë globale, jo vetëm asaj shqiptare, për t'ju treguar dhe më pas rimëkëmbja e vitit 2021 dhe për të vazhduar për sa më tjerë. Po zot ministër. Kjo dalim të shkalla e papunësisë. Majtas është përqindje, shkalla e punësimit kjo është në krahun e djathtë me blu. Po? Pse është e rëndësishme? Sepse ne kemi pasur një rritje ekonomike që është kombinuar me uljet papunësis. Dhe nga ana tjetër, kombinuar me rritjet punësimit. Dhe ky vazhdon të jetë projektimi. Pra, një GDP, apo një rritje ekonomike, që përkthehet në punësim dhe në uljet papunësis. Me gjitha të shikoj, zotë ministrë, një gjë, shqetësuese mbetet fakti që në mbetemi ende në shifra dyshe, shifra dy fishet papunësis. Pra shikoj që projektimi për 2023 është 10.6, jo në ndryshim madhor për vitin 2024. Na shpjegoni pak pse është kaq e lartë, sepse kam përshtyme pasaj, po të futemi në shtresa temi moshore, kur me puna tek të rinjtë, kjo rritet edhe më shumë. Së pari është rëndësishme, theksojmë që kjo është historikisht më e ulta. Së dyti, punësimi dhe puna në fakt do të jetë, si ju e theksoni, edhe në të ardhmen, një nga sfidat kryesore të rritjes ekonomike. Sepse ajo që del si sfidë edhe për rritjen e produktivitetit në ekonomi është pajtueshmëria midis aftësimit, pra skills, dhe kërkesës që ka tregu. Dhe ne ende kemi të trashëguar apo për shumë arsye një pjesë që është strukturalisht vështirësisht e punësueshme. Synimi është që të vi në ulje dhe të vi në ulje duke u fokusuar tek këto shtresa që ju përmendni, veçanërisht të rinjtë. Ne para jo më shumë se 2 javësh kemi nisur një program së bashku me Bashkimin Evropian që quhet Youth Guarantee, pra garancia rinore, që do të filloj nga viti tjetër dhe pastaj do të materializohet më ndjeshëm në vazhdim, ku praktikisht janë në fokus të rinjtë 15 deri 29 vjeç për t'u përfshirë në programet e punësimit, që mund të jenë aftësim, mund të jenë ajo që quhet dual system, pra që të aftësohet dhe njëkohësisht të punoj, apo dhe garanci për punëdhënësin për të suplementuar apo për të plotësuar pagën që do t'i japë të rinjve. Sepse vlerësohet që ne kemi ende një numër të konsiderueshëm dhe që duhet adresuar të rinjve që nuk janë as në punësim, as në arsim. Dhe ky pasaj kthehet në problem strukturor. Por, problem social që është në më rëndë. Por, e rëndësishme është që projektohet pra rritje ekonomike me ulje të papunësis edhe rritje të shkallës së punësimit. Dhe po i kaloj disa grafik, ndoshta për të ngelur tek puna.
Po, pa, te kjo është para mesatare mujore në sektorin publik, ju parashikoni, si që ka thënë kryeministri, e tha dhe ju, që duke filluar nga, si bit, 3 mujore i 4, mos ga bëjë, kjo do të thotë, kjo 4, këtë do të thotë. Pra duke filluar midis muajt qershor dhe shtator, filloi rritja e pagave, e cila mesatarisht do shkoj në shifër 98.550 lek. Por, si shkon kjo nga sektorin sektor? Kush përfitojnë më shumë? Do të ketë një shpërndarje nga sektorin sektor për të bërë dhe një farë balancimi. Ka sektor, po rritja mesatare për sektor është diku ke 30-35% në varësi dhe të sektorve. Ajo që është e rëndësishme është që ne bëjmë një kërcim cilësor sa i përket pagës mesatare në sektor publik. Duke synuar një shpërndarje apo rishpërndarje të zhvillimit e ekonomisë, pra ta sa i rritje që përmëndëm, në një mirëqenje më të mirë dhe një punësim më cilësor. Me synimin që të jemi, sa i përket punësimit cilësor, edhe ndër më konkurusit në rajon. Jo, nuk kemi më konkurusit, sot malizi i ka më të larta se ne. Jo, duke synuar. Okay. Sepse duke ofruar paga më të larta dhe besojmë që kjo do të tërheqë edhe për shkak konkurencës, edhe pagat e sektorit privat, është në një farë mënyre nëzitje edhe e punësimit. Pa tjetër, po, një që doja këtu sotë ministrë, një pyetje që unë a vazhdojt mos t'i gjej përgjigje. Një, ju thatë me drejtë, që e ka thënë dhe kërë i ministrë, që fakti që ju porrisni rrogat e sektorit publik, që te po t'i mbledhësh gjitha bashkë, se janë kate nën sektor që quen ndryshë, po t'i mbledhësh gjitha bashkë, ndiku ke 120-125.000 veta që do përfitojnë drejt për drejt nga kjo rritje që ju do bëni nga 3 mujori i 4 i vitit 2024. Jo, toni, kjo do të nxisë dhe rritjen e pagave në sektorin privat. Unë këto nuk e kam kuptuar asnjëherë. Pse duhet bërë kjo, ku ndërkohë, këtu ka një zhbalancim të madhë midis fitimeve që nxjerrin disa kompani, nuk po them gjitha, se ka kompani që vërtet luftojnë për nxjerr fitim, dhe pagave që ato bëjnë për punojësit e tyre. Unë po marrë vetëm një shembull. Po marrë sektorin e ndërtimit, ku fitimet, le të themi, janë kolosale. Pse e themi janë kolosale? Duke nisur nga çmimet formale, informale që shiten banesat, po jo vetëm Tiranë, po Fuzet Durrësin, po Fuzet Vlorën. Pra në përgjithësi ka një rritje të çmimeve të real estate-it, një super prodhim të sektorit ndërtimit, super fitime të këtyre biznesmenëve dhe themi industrive, pasi vetëm për atë taksën që ata paguajnë për para, që ja paguajnë qashuata e taksa e shitjes, që ja paguajnë para prakisht, lidhë për miliona euro dhe për një ndërtim dhe për një ndërtesë të vetme. Por, ajo që ndodhë, pak në kjo më rezulton mua nga temi hulumtime, nuk po temi investigimet e mija, po hulumtime të kontaktet me njerëzit, është që punojësit që punojnë në ndërtim, paguajnë me paga skandalose. Nërkohë që fitimet e kompanisë janë super të mëdha. Të njëjtit sektor, të njëjtit punonjës, po të shkojnë, jo në Gjermani, po të shkojnë në malin e zi, paguan shumë të tepër se në Shqipëri. Kjo që është si zgjidhet? Ju jeni ministri i Financave. Të zgjidh konkurenca e tregut. Konkurenca e tregut po tregohet, kur është njerëzit po ikë në polon Shqipërin. Dhe kjo po këthejt pasen në problem strukturor, si që shumë. Exact. Pra, yes. Edhe sektori publik është një nga ato sektor që përbëjnë konkurencën në treg. Më shumë në sektorin e shërbime profesionale, po sigurisht që është një pjesë e tregut. Sa më shumë të hapet ekonomia, ajo që përmendëm lidhur me Bashkimin Evropian, sa më shumë të bëhet e mundur mobiliteti, qoftë në rajon, qoftë edhe në BE, pa tjetër që konkurenca do të rritet. Dhe besoj që në momentin që një supermarket, si që thoni ju, nëzjerë fitimet të kësaj natyre, do tjeti detyruar që ato fitimet ti kanalizoj tek puna dhe tek puna cilësore. Jo domosdoshmërisht, sepse po i marrin punojësit nga Bangladeshi, po i marrin nga Nepali, pra jo domosdoshmërisht. Pra, le të them, unë e kuptoj që është çështja e dorës zeze rregullon vetë Adam Smith i gjon. Por unë po them, me që ju jeni një qeveri ende e qendrës majt dhe e përkraje sociale, unë mendoj që qeveria duhet të ketë më duhet të jetë më shumë ndërhyrëse në këtë pikë. Se është tjetër gjë, nëse jeni qeveri liberale, djathtë, lërni tregun të lirë, kush të mbijetoj, ai që është më i aftë të mbijetoj. Po nëse flasim për një qeveri të qendrës majt, siç është qeverisja juaj, unë mendoj që shteti duhet të ndërhynte. Pasi shteti dhe ka ndërhyrë.
Po si ka ndryshuar? Ka rritur pagën minimale, vetëm vitin e kaluar, 2 herë të një pasnjëshme dhe sot kemi një pagë minimale prej 40.000 lek, rritur ndjeshëm nga paga minimale që ishte para disa vitesh. Sigurisht që kjo ka efektin e vetë dhe në të ardhmen mund të ketë edhe rritjet e tjera. Por, jetojmë në një ekonomi të liberalizuar dhe duhet jetë cilësia e punës kombinuar me konkurueshmërinë e sektorve që pastaj do të përkthehet në punësim cilësor. Okej, okay, kalim të tabelat e tjera? Unë besoj që është e rëndësishme të shohim një moment... Po në gjirin e me rrasë, ka problem. Të shohim një moment inflacioni. Me blu...